Logo, cuja music. Logo. Provo. Pas agërcimit të më pashëm, është rënd akord që në finim do tjetë në rrugje prokurorës të gjithme, që në falderojnë për prezencë në analizën tonë, pasaj do të në rrugje nga kolegët e prokurorive të refere së fundi, për komunikimin nga analiza e prokurorisë apelit, ndërkoj që do të ketë në rrugje pasaj dhe nga përfajsusi i prokurorisë të gjithme e zotin Iljanu. Fjala është për prokurorin e përgjithshme. Ne u lëmë pas një vit të gjatë pune dhe tani është momenti që të analizojmë se çfarë kemi bërë mirë, çfarë kemi bërë më pak mirë, apo çfarë nuk kemi bërë fare. Çfarë mund të pranohet pas një lloji dyshimi është ngarkesa juaj shumë e madhe. Por dua që të dini se një ngarkesë e tillë ka shoqëruar çdo prokuror, çdo cep të Shqipërisë. Është vërtet se ngarkesa sado fiktive të jetë, të ndonë cilësinë dhe efektivitetin tuaj në punë. Pavarësisht kësaj, unë falenderoj për punën dhe për pushtimin. Keni bërë sa keni mundur. Rrethet në të cilat ju keni punuar ndryshojnë nga njëri tjetrit, pasi niveli i kriminalitetit është më i lartë në Vlorë, dhe më i ullët në Fier, Berat dhe në Nushi. Ngjarjet kanë qenë nga më të dhunshme në qytetin e Vlorës, në rrethin e Vlorës. Dhe një pjesë e madhe e tyre janë ende të pasmunduara. Me këtë qartë më duhet pranoj se ka më në re një apati në veprime qoftë prokurorisë, qoftë policisë shtetit, ku bëhet fjalë për këto ngjarje. Megjithatë, unë nuk jam sot për të gjykuar punën e institucioneve të tjera. Por naturisht mund të kërkoj që të bashkëpunoni me policinë e shtetit dhe me agjencitë e tjera gjithbatuse, që nga momenti që ka ndodhur ngjarja dhe deri në zbarjen e saj naturisht. Asnjë institucion nuk mund të punojë i vetëm dhe të ketë rezultat. Bashkëpunimi është çelësi i suksesit dhe këtë mund ta bëni mjafton të keni vullnet. Ju tashmë jeni pavarur në punën tuaj dhe shpejt do vi momenti që përgjegjësinë për çdo dështim do ta mbani vetë personalisht. Është çështje e kohë që disa pseudo-jurist apo pseudo-analist të kuptojnë pavarësinë tuaj dhe të dinë se ku t'i kërkojnë përgjegjësitë. Por ndërkohë, ju vazhdoni të punoni të pavarur dhe pa asnjë ndikim. Unë kërkoj për jush që të mos intimidoheni nga askush, por të punoni me përkushtim dhe me dëshmëri. Nëse bëni kështu, suksesin e keni të garantuar. Ju faleminderit. Faleminderit prokurore. Duke qenë se analiza do të vazhdoj me detajet më teknike e diskutimeve profesionale, falenderojmë mediat për prezencën. Vetëm disa minuta sa të bëjmë disa plane dhe ikim. Faleminderit.